Trishtim për tokën që lan pas, dhimbje dhe lot për varet e të parve, kujtimet dhe dashurit për gurët dhe drurët e Mëmëdheut. Kështu nis historia e qindra dhe mira shqiptarve të zonës Mores, Peloponezi i sotëm, Arvanitasit e Greqis, Epirit dhe ishujve të Jonit që emigruan drejt jugut të Italisë. Arbëreshët dhe historia e tyre përbën një pjesë të çmueshme të historisë popullit ton. Ata u vendosën në Itali në shekullin e 15 dhe 18 pas vdekjes së heroit kombëtar shqiptar Gjergj Kastrioti Skënderbeu dhe pushtimit gradual të Shqipërisë dhe të gjithë perandorisë bizantine nga turqit osman. E që nga ajo kohë njihen 7 eksode të mëdha të arbëreshëve. Nga trevat e Abruzos e deri në skaj të Kalabrisë e në Sicili gjenden një numër i madh shqiptarësh të cilët emigruan pikërisht për të mos rënë në zgjedhën osmane. Prej më shumë se 600 vjetësh në Itali është vendosur dhe jeton një komunitet shqiptar i vendosur përgjatë rrjedhave të kohës. Shkaqet kryesore të këtyre dyndjeve të mëdha ishin luftrat midis lindjes e krishterimit, luftrat dhe grindjet e brendshme, si edhe gjendja e vështirë ekonomike e popullsisë së këtyre trevave. Mërgata arbëreshe u vendos kryesisht në jug të Italisë, duke u shpërndar në Abruzzo, Molise, Campania, Basilicata, Puglia, Kalabria e Sicilia dhe identifikoheshin lehtësisht nga vendasit për shkak të gjuhës së veçantë që përdornin në të përditshme në tyre. Ngulimet e fundit të arbëreshëve janë në Italinë qendrore veriore, si në provincën e Pavias dhe të Piacenzës. Ata nuk ndenjen në një vend të caktuar, por shpesh kaluan nga një katund në tjetrin, nga një krahi në tjetrën, për të gjetur kushte më të mira jetese dhe njëkohësisht për t'u ruajtur asimilimit. Disa komunitete shqiptare të ardhura, ata që u vendosën më pranë zonave urbane të banuara nga vendasit, përgjatë dekadave dhe shekujve, nuk mundën t'i shpëtojnë asimilimit. Sipas studiuesve të ndryshëm, rreth 30 lokalitete arbëreshe janë arsimuar dhe e kanë humbur gjuhën dhe identitetin e origjinës duke u integruar në atë italiane. Sot në të gjithë Italinë njihen zyrtarisht 50 komunitete arbëreshe apo shqiptar të Italisë siç njihen ndryshe. Nga këto, 41 komuna dhe 9 fraksione të shpërndara në 7 qarqe të Italisë së Jugut dhe ishujve në jug, rezultojnë që jetojnë si rezident rreth 100.000 shqiptarë të Italisë. Arbëreshët, këta shqiptarë të Italisë, kanë mundur të mbajnë dhe të përcjellin brez pas brezi për më shumë se 6 shekuj identitetin e tyre nëpërmjet përdorimit të gjuhës shqipe, traditave, zakoneve, kulturës dhe mënyrës e jetesës, besimit dhe riteve fetare. Në Itali sot numërohen mbi 260.000 njerëz që flasin gjuhën arbërore. Qytetet ku banojnë arbëreshët mbajnë dy emra, një në shqip dhe tjetrin italisht. Disa nga zonat e populluara arbëreshe sot janë Abruzzo, Basilicata, Campobasso, Taranto, Calabria, Cosenza, Frascineto e të tjerë.